Përshëndetje miq të dashur, sot kemi ardhur në fshatin Dalmanek, në qytetin e Malisheves, ku kena me intervistu një zotëri ku ka me na tregu më shumë rreth vlerave, traditave dhe vështirësive që i ka has në jetë. Për këto dhe shumë gjëra tjera ndiqni intervistën e vazhdim. Unë jam Brahim Bajram Krasniqi nga Damaneku, fshati Damanek, komunës Malishev. Unë 14 fëmijë i kam gjallë, 7 qika e 7 djem. 7 kanë rrujetë, rametu po shpirti. I kom rrit pa gërbet veç në për Kosovën e dashne. Me një sharë, me një qekeq, e i kom pas edhe ja dy shok, kanë punu bashk 20 vjetë me ta. Njoni ja kon Aleri Gjaj Kasratit, njoni ja kon Bajram Shala i Damanekit, kanë aqu mirë 20 vjetë me ta, te nuk kanë rrit djemt. Hama ta i kanë punët mirë, edhe une mirë faleminderit shpi Zotit. Në vështirë për ty me u kujdes për ton këta fëmijë, çush ja ke dalë? Për me dalë, e falenderoj Zotin, në atë vakt a kon tita. E një bashkem Kadri Minushi, a kon punë, tha në dënën koha. A ardhëm ka lutën, a mundesh me pranu, tha me hinë social. Se fëmijë shumë, tha në dënën koha në atë vakt. E unë i kom thonën, nuk moj, pse kom zanothin faleminderit shpi Zotit, pja marrë riskin e në kuj. Qa ke punu ti atëherë? Ndërtim, se shvija kom maru. E në raj mas pari fshatin thonë, thë një nahijen, peje, Gjakove, Përzërene, Prishtine, kësajde, ju më boj dare. Si thë një fjallë, në atë vakt mi esër ma pak ka pas, e ju më boj dare. U ka ardhë vakti mu feju, në atë vakt kom ha qiko, djallë. Shkollën e meqme kanë të kryne, te në klasë ka edhe dikush që sa shku, shumë vinë të shkollën e meqme. Nuk ke kismet me hinë punë ma nalë suni që uva, sët njën janë Zvitër, njën janë në Gjermani, edhe 2 kanë qelë firme, 2 matmajtë që të, 5 djemë tash janë me mund, 6 reja i kom morë, edhe një kom me marthu një ma të voglin, edhe i afronin 19 vjetë e kusur, edhe i kësmet mu isha dhe që ata me marthu. Ma i knoqen jam për vajzat i kanë zonë ven, nuk kanë këshyrë të lashe mu bon, a ne i kënej dhe tana kanë thmi, tana i kanë maru shpijes, sa kemi mu i thu kemi një mu, e kësu faleminderit shpi Zotit u bon djemë punun, me mund tani, a ne me që të parës Kosovës i kemi rrit, i kemi shkollu, 59 herë jam babgjesh, do me thone, 59 herë jam babgjesh, i qikav edhe i djemve. Shukon për ty me babgjesh ka shumë. 59 herë që jam babgjesh, i qikav edhe i djemve. Një djallë, thash, jam e ka martu djallin, e i ka 4 fëmija i djalli ti. Tha, baba pi merë dhe këta thash, jo thash, ti je babgjesh. Unë e veç i vojzë dhe fëmija edhe i djemë vetëmi, 59 herë babgjesh. E në rëj Zotin në ka një mu me njërës, patrëti, 60 vjetë këm punu në për Kosovë, kush pare, së më ka nalët knoqen i mi metë, punën ja këm bon si për veti, si për djemë të mi. Tash edhe unë e kom shpijen me 10 soba aty, edhe djemt me ka 10, ata në Austri kanë shpija, kanë kon, qikat krejti kanë maru, ju kanë rrit djemt edhe aty në shku në për tjera shtetë, se lashe së më kanë bon, jo me knoqen. Sa kanë ndryshu koha prej atëherë dhe tash? Atëherë me tash kanë rëshu, për punë që tash i e kom qatë djallën që pizone unëse, në mu isha me zonë,
So për vje puna nga të, a merë për i herë. Është nërsa s'munës për i herë, duhet mu ka litë pak, mu mësoja 2 vjetë atëri, qysh me punu, qysh me gatuë. E që aty ka nërëshu puna. E këtu rejat që i kom tashti, 4 i kom pas, njona lypi li. Po në s'jam ashtu i loditën, a muj me shku me burë, thash po, janë rejtë i letrat e murë, 3 fëmijë ka në Shvicër, vjen pushim, ka 2 herë në sene, në binë pare, në binë sene, si reja, si ata fëmija tash jenë mësu, në nërujnë, si qika, si djemve, mu më nërujnë edhe shoqen teme, a shoqja ka dhënë, sa ti jepni babës ju, qashtu kini më dhoa dhe mu, Unë krejt ishtë një që të në shpesh, atë ka nevoj, aja olla ju, valla, ka tjeve, qika u ma ju një manë ka pak. So ka ndryshu rinia sot edhe atëherë? E rinia ka ndryshu për punë që plesht, a gratë Prishtina, nuk e di, ka ndryshu pak. Pra për mund faleminderes, nuk as mund shoqja jam. E jena që djali, i jam qaj që ka shpinë që atje, sa hetja ka emnin, atër s'keshëm vajzat moja me gjithëri, jenë që. Edhe ka na që në Shqipni, tha pas ka pas shumë thmi, pa na dhimet bre, një ka sara ujësën e pike. E ka na që 6 javë dit ka nejtë në Shqipni, pështëj për pak tensioni i këtej qëtu, e nuk ju përzikë su me trunë, ma shkur sot në shgruja që 20 vjetë. E reja valla armi ka bon hizmet, me gjithë djallë, unë e kumë nejtë 2 javë ditë, mas 2 javë ju morë në shpi, aja ka nejtë edhe një muj, 5 fëmijë i ka ljanë kom. Ja ka në kësyrë. Me u kujdes për grunë tonë. Po, se këmë të se ma E ishin. çfarë mendimi ki për këta rinin që po i lojnë prind vetë, po shkojnë me punu jashtë vendit? Wallahi këta djemët e ri tashti, tonë mbinë pare që kënë Zvicër. Për djemët kështu, në përgjithësi, për rinin sot, që po i lojnë... Për rinin sot, djemët, djemët e qasaj që ma ka kësyrë gruën 6 javë ditë, jënë edhe sa në punë dhe, sa herë të vinë, sa kanë më në prunë pare. Në babalëk, ti na ke rritë, në në lukë na ka rritë, edhe në dhojnë pare. Këta djemët e me, edhe këta në dhojnë pare. Që ta punujnë dhe kësajtë në për Kosovë, edhe këta në një mujnë ka pak, vish, nuk jem dhe më hanë të ngelin që bëma një tableni pacet dhe hona një dishka. Qka po menon ti për këta djemë të ri që po dalin tash me punu jashtë vendit, po i lojnë prind vetë, po i qujnë të shpijat më shumëve, cili është menimi ytë? Wallahi, menimi jam është pa dalë ani, s'pa bënë, vish, mësë me harru venin e vetë. Në ta marra shpijen, në të vjen 2 herë, ose 3 herë në sejnë, në të vjen, mësohën edhe thminja këtu, pja tjeshit pa folin me telefon, thminja cilja leje këtu, për natë që folin, se pa tutna që pa vjehe sapi, e pe harrojnë vendlindjen, se me Kosovë unë e kumë përvu, që pa dhe dikush, sën për i maj thmine, sën për balla unë i rrita me i sharre, me i qekit, edhe knatë shumë, e qysh ma mirë mo, e që ta zhvoni në shku, në tjera shtete, e gati që dole brar gati edhe këtu tash, që tash pa paguat punëtori. E respektin i nërëj herejat, si pja tyre kanë lypi, sa u bom 22 rabata, e na ishëm ma pak, minja vogël kënej, a munësh me në liru, me bas po, mara, jo këmë dha ka 35 sali, 7 vazën, ka 35 sali troje. A besoni zoti pas një majke se pas 25 sali i këmë pas që të, në një maj zoti këtu i blejtë më bëshin hajrë ka i shia në nërunë, në dhanë, sa kanë majtë. 300.000 evra kanë blejtë që të, ta shti, bide më shkanë menje shumë herë, thashtyrë me paskon edhe, tha gjallë, kanë pas i dale ku me ngrej shpine, ku me bon, e që ta 5-tit, kanë thonë i herë babë e nënë,
sa të një gjallë, në do në me nejtë me juve, ma të voglit. Tash arrin, asrin, nuk e di, vish i herë për i herë, kërët që të ma halë, s'ka kërkur, që unë i moj 3 ljep, hatri thmive, qeli vadhin ku kom këtu, 4 dhëtari u kom shku, mës me shku në malë me ladru, edhe kom bli vadhe, kom tuke, kom tana, me mille, me tuke, me tehnika, me... Krejt vet i bën. Ja, faleminderes për Zotit, djemt i nali pi pune, tonë kanë marrë zanatin mjeshtër njën, 50 evra ka ditën, kur vje vakti me mjellë nalet, edhe i krym punën, ma punujnë fushën, edhe për veti e kanë, fëmija tomel pa kanë, pula, vo pa kanë, me pi vo e me hangër e me anej, i darën e kem, unë një mërësem, faleminderes për Zotit, kur ma mirë nuk e një vetën se që tash. E një pa thëmë, mas pari, ku jëmë da, unë s'jëmë da, po unë jëmë ka me nane me babë. Gruja ma ka nëru babën, edhe nanën të kësejnë pikë të fundit. Bile sukur se dhe di, nana jem kur i ka thonë qiku më dalsh në atë dynja. Se vish një mosër të asëretit e këna pas. E ja pa halin, që e kësyri shoqen tem, tani edhe na, dhatëm rënësie, qësëm Shqipnije, që së dë, pa thonë Zotit zbondvi që e s'ja hupi Zotit munin, edhe asaj, edhe neve, e të lidhë një në fjallën, kushën i ri, me shkuani me dalë, vend lindjen e vetë më së harrën. Vend ma i mirë se këtu, si thë një fjallë, që dosh me punu, që dosh me rogau, qëtër sena, sa për që dosh me punu, qysh ma mirë. Asë 49 rëbë jem hisja jem, mrena 54 vjetë. Që 55 vjetë ju marsohune, 49 rëbë veç hisja jem që tu, Dëbrahimi që jem veç që tu, që jënë djemë. Asë nuk e ngungë të më konë, asë në ngungë të skush, probleme nuk kemë, e bashkë një mjeli, pëm ju ku mjellë, nuk du ma koqë synin me hënë të gjitha thmijen, mëra vëllaj heqë më s'pate 10 ari që ati jo mjeli ka la mos, a shtalbën s'ja thej dikuj, me hënën mja thy zemrën a di shka, te që tu, unë nuk e di vetën ma mirë për një mërëzën. Apo në thua dhe për fond një këshill për rinin, për me u kujdes ma shumë, me punu ma shumë për vendin tonë? Po, për rini, mes me harru vendindjen, e para një, edhe mes me harru prindin, babën e nanën kryesore, akraban e vetë, në Kafthallë një mëtë, në pushim, ne dhe jenë 2 herë, 3 herë, nërës pëse hargjit pare, se, si thë një fjallë, dima sa jom gjallë, se kur dhes, tani, shapat vëjnë më ardhë, e që shtu... Faleminderit shumë, naturojmë gjdo të mirë. Faleminderes, edhe për juve faleminderes, qofshi me nërë, edhe, si thë një fjallë, tana, une që ju më prevu, amaneti Zotit vajzat, mu po me burë, me full me burë, këgja me bisedu, me s'mi marë sa ka që vanej knese, pa del punë, për shërit i pa del probleme. Une që thonë kom parasi, e i marë që i ka të ponë sen që kanë zonë venë, nuk qithën me në rëshu, bëjshin ka pak, fjallë se të në 36 rëvë këtë njëherë, po në nane e babi mi kanë që i kanë thonë, tyt, tash po thënë babë mire kështë pas, tash ju kanë bon djemë, ju kanë bon rejat, mire kështë pas, se pe hup vleftën, do me ha vajza, pe hup vleftën vetje, pe hup shpis, pësa po bohët fesat, e qështu. Faleminderit shumë. Faleminderit së dhe për juve, bon shiharë.